Ndërkohë, me siguri është një prej dilemave, sepse sa më shumë që informohemi prej medjave, sa më shumë që lexojmë edhe në internet, aq më shumë bëhemi konfuz me gjërat që i dim. Shumë shpesh jemi edhe konfuz antibiotikët që ja japim fëmijëve, madje gjithmonë e kemi tendencën kohëve të fundit prindrit janë vetësuar, po bëjnë edhe antibiogramin sepse po e shohin nëse fëmia e tyre është apo nuk është imun ndaj një apo tjetrit antibiotik. Në këtë rast edhe tepërtuesi sa ka shumë rëndësi edhe fëmia me cilin antibiotik duhet shkoj apo krejt njësoj. Jo, sigurisht se ndjeshmëria e Bordetella bakteris, pra Bordetella pertussis është e ndihshëm në makrolide, që i përmendin pra eritromicinën, azitromicinën, klaritromicinën, kurse dhënia antibiotikëve të tjera do nuk ka efekt, po. Kështu që duhet të shkohet me këtë lloj të antibiotikëve në mënyrë që ta eradikojmë bakterin nga trakti respirator dhe ta zvoglojmë pra infeksionin e më të tjeshëm. Qoftë edhe vetë infeksionin e personit, por edhe përhapjen të tjerët. Kështu që është një antibiotik, pa. Pra që nuk mundet të gjithë antibiotikut, por kryesisht makrolidet pra janë Bordetella është ndihshme në makrolide. Kështu që normalisht stafi shëndetësor gjithmonë personeli e din këto edhe i përgjigjet pozitiv kërkesës së secilit organizëm, po prapë se prapë edhe prindrit duhet të jenë të kujdesshëm edhe në smundje të tjera, edhe në ftohje të zakonshme ku rekomandohet, kështu që mos t'i japin antibiotik pa rekomandim të mjekit, mos t'i japin pa e ditë në cilën është i ndjeshëm virusin e fjala apo edhe organizmi i fëmijës, sepse është kogja e ultë në këtë pjesë vetësimi. Dhe ky përdorimi, do më thonë abuzimi, pas e antibiotikve, e kemi është një qështje këtë tjetër, do më thonë, e cila mjaft është serioze dhe e cila pashtu duhet të trajtojt me seriositet dhe të shihet që mos ipën antibiotik nëse kemi infekcion viral. Kështu që në këtë situatë, paka shumë, thash, fillon si ftu e zakonshme, po çdo përzistemi simptomeve pra mbi një javë, atër duhet të konsiderohet që mund të jetë edhe pertussisi, pra infekcioni me Bordetella pertussis, mirë po normal që për antibiotik duhet të këshillohet mjeku, qoftë mjeku familjar, pra por të fëmijët edhe pediatri, por edhe mjekët familjar, pra më thonë, ata janë mjekësia primare, cila më thonë, kur mirët aty këshillimi dhe rekomandimi, por pas taj nëse nevojitet edhe konsulta e mjekut specialist, qoftë pediatrit, infektologut, kështu që sa i përket antibiotikve, gjithmonë duhet pasur kujdes, që të mos ipen, në më thonë, nëse nuk është e nevojshme. Sepse mos të harrojmë që përdorimi i shpesht dhe i shumë të antibiotikve mund të krijojë edhe smundje tjera, të cilat përveç që shkatrojnë florën e zorëve, ka edhe shumë smundje tjera që infektologët trajtojnë, kështu që duhet me pas kujdes. Në rast se doktor